Në Shqipëri, kilometrazhi i ullët i makinave është një magji. Të gjithë e duan, por shumë pak e besojnë. Sot do t'ju tregoj se si një makinë e përdorur mund të ketë kilometra real apo kilometra të manipuluara me ndihmën e ndonjë kompjuteri të vogël magjik. Nëse makina thot që kam 150.000 apo 170.000, pse jo, edhe 180.000 kilometra, dhe pamja e saj e jashtme, por edhe e brendshme, nuk të bind, atëherë kjo video është për ty. Crosscoti tregon 150.000 kilometra, por timoni është i rjepur, leva e marshit po ashtu është e rjepur, butonat në Crosscot janë të konsumuar, atëherë me siguri dikush po të gënjen. Këto janë pjesët që preken çdo ditë në makinë dhe konsumohen natyrshëm me kalimin e kilometrave. Kjo vlen për markat e makinave që investojnë në interior. Për shembull, një Mercedes me timon të rjepur dhe me 170.000 kilometra vështirë të besohet, por një Peugeot, Renault, Fiat apo ndonjë markë tjetër, Golf, hajt më, edhe mund ta besoj. Se dilja e shoferit është e zbutur apo e amortizuar, tapiceria duket pak e përdorur, gominat e dyerve janë të zverdhura apo të lëna të ngjitjen tipike në duar, dhe kilometrazhi shënon për shembull 150, 170 e tjera me radhë, ndoshta nuk janë aq, po janë 270 apo 370. Gjendja e brendshme e interiorit të makinës duhet me patjetër të përputhet edhe me shifrat që tregojnë në Crosscot. Kam dëgjuar shpesh herë dikë që blen ose shet një makinë të përdorur, ti referohet kilometrave që janë thjesht numra në Crosscot. Nuk është e vërtetë. Kilometrat në Crosscot janë shumë të rëndësishme. Ato numra tregojnë eksaktësisht gjendjen e makinës që ju po shisni apo po blini. Pedalet në makinë janë një tjetër tregues shumë i rëndësishëm dhe i fortë që tregojnë jo vetëm gjendjen e makinës, por edhe mënyrën se si është përdorur ajo makinë. Sigurisht që një makinë me pedale të dëmtuara, të shkrira apo të zëvendësuara nuk mund t'i ketë kurrësesi 100 apo 150.000 kilometra. Por bëni kujdes, nëse janë edhe shumë të reja, dikush mund edhe t'i ketë zëvendësuar apo ndëruar për të fshehur shenjat e konsumit, apo ndonjë aksident të mundshëm. Shumë makina që importohen nga jashtë dhe vinë në Shqipëri, sigurisht që shumica e tyre shoqërohen edhe me një libër shërbimi apo historik të shërbimeve të makinës, ku aty janë të shënuara ndrimi i vajt, ndrimi i ferrotave, ndrimi i vajt kambios, apo dhe shumë shërbime të tjera si ripi i fazës apo zinxhiri i fazës në këtë rast, dhe aty sigurisht shënohet edhe kilometrazhi i makinës në momentin që i është bërë një shërbim i caktuar. Nëse makina sot ka më pak kilometra se servisi i 3 viteve më parë, po themi, atëherë ka një problem shumë të madh. Sot ekzistojnë pajisje që lexojnë memorien e kompjuterit makinës. Një skanim i thjesht me OBD mund zbuloj kilometrazhin real që ruhet në module të ndryshme, ECU, ABS, BSI e tjera me radhë, por edhe nëse kompjuteri i bordit është i manipuluar, moduli tjetër mund të ketë ruajtur shifrën origjinale. Por kjo nuk është shumë e saktë, sepse shumë çuna me pajisje të tjera më të kushtueshme arrin që të bëjnë një manipulim që edhe vetë koncesionari vështirë ta gjejë dhe ta identifikojë atë manipulim që është bërë në një makinë të caktuar. Kujdes, sepse disa makina duket sikur kanë dalë dje nga fabrika, edhe pse janë 12, 13 apo 15 vjeçare. Detajimi dhe pastrimi i saj i brendshëm mund ta bëjë një makinë të duket si e re. Por kujdes, mos lejoni që pamja e saj t'ju mashtrojë. Bëni gjithmonë një kontroll tek mekaniku.
Kilometrazhi i makinave apo ndërhyrja e paligjshme në odometër, që është një problem në të gjithë Evropën, është pak a shumë si mashtrimet që bëheshin dikur në gjendje civile. Njerëzit shkonin dhe rrisnin moshën artificialisht për dalë më herët në pension, por tek makinat është e kundërta. Ulin kilometrat për të dukur më e re, por herët apo vonë e vërteta do të dalë në shesh. Kështu që mos blini me sy, por përdorni logjikën, kontrollin dhe pse jo edhe ndihmën e një mekaniku profesionist. Dhe pyetja më interesante është, po në rastet kur makina nuk e ka fizikisht librin e shërbimeve, e ka patur, por i humbi pronarit, apo djali i lavazhit e mori pa dashje, apo u lag nga shiu i rrëmbyeshëm dhe nuk është më në makinë, dhe 1001 justifikime të tjera. Ekzistojnë shumë mënyra, janë shumë platforma online që ju mund të bëni një verifikim të kilometrave. 24ABA është një platformë totalisht shqiptare, e sapo hapur në Shqipëri, dhe përmes disa klikimeve ju mund të merrni një raport të detajuar për sa i përket historisë së makinës tuaj. Përmes inteligjencës artificiale në 24ABA ju mund të bëni edhe inspektime të tjera për sa i përket dëmtimeve fizike të jashtme dhe të brendshme që mund të ketë patur makina juaj, apo mund të ketë makina dhe ju nuk mund t'i identifikoni me sy të lirë. Ju bën një verifikim të kilometrave të cilat janë të regjistruara në servise të autorizuara, çfarë shërbimesh janë bërë makinës dhe kur, dhe nëse ka qenë ndonjëherë e vjedhur në pothuajse në të gjithë vendet e Evropës. Nëse është kthyer në fabrik për dëmtime të rënda serioze apo për një defekt fabrike e të tjera me radhë, dhe për ngjyrën e saj origjinale. Raport mbi dëmtimet, nëse makina ka qenë e dëmtuar, e përplasur, e aksidentuar, dhe kostot e këtij aksidenti. Pra, sa ka qenë kostoja totale e riparimit të kësaj makine. Ky është edhe niveli më profesional që duhet kesh përpara se të blesh një makinë. Mos u mjafto me sy, por kontrollo me fakte. Një tjetër mënyrë për të parë nëse makina i ka kilometrat origjinale apo jo, është edhe kontrolli i shpejt i motorit. Si mund ta bëni atë? Hapni kofanon e makinës dhe shikoni nëse çdo gjë përkon me kilometrat që shënon makina në kroskot. Nëse ka tuba të vjetruar, nëse ka tuba të ndryshkur, apo nëse ka vida të gërvishtura, të spanuara, pra, atëherë sigurisht që nuk mund të ketë 120.000 kilometra. Kam vënë re që është shumë njerëz për të provuar gjendjen e motorit, nëse është në gjendje të mirë apo jo, bëj një provë që për mendimin tim është e gabuar. Hapin tapën e vajt dhe shohin nëse makina skofjon apo jo. Në fakt, kjo provë është e vlefshme vetëm për makinat që janë me rip faze dhe jo me zinxhir, sepse zinxhiri është shumë pranë tapës vajt dhe normalisht nxjerr avull. Do ta provojmë dhe ke makina ime që ka 210.000, 211.000 kilometra. Ja ku është edhe tapa e vajt dhe po ta hap, sigurisht që do ketë skofjim. Nëse ke patur një përvojë të ngjashme me kilometra të rreme, shkruaje në koment edhe mos haro, bëj like dhe subscribe dhe shihemi në videon e radhës.